Dhe që është era parë që drejtoj ekipin kombëtar të moshave, shpresojmë që të bëjmë një punë sa më të mirë. Ta nisim këtë ndeshje të parë me fitore dhe të vazhdojmë rrugën tonë që ta përgatisim skuadrën sa më mirë për kualifikuesit e Europianit. Ne e njohim shumë mirë grupin sepse është një grup që ne kemi pasur edhe para 2 vjetësh, por një pjesë 7-8 lojtarë që janë datë lindje një vit më vogël 2006 që ne kemi thirrur këtë grumbullim, janë lojtarë që ne kemi pasur edhe para disa muajsh në Elite Round me datë lindjen 2006. Grupin e njohim shumë mirë, janë 2-3 lojtarë që ne kemi për herë të parë, kemi thirrur 26 lojtarë, duke parë që është ndeshja e parë miqësore dhe ndeshja e parë në drejtimin e stafit të ri, të shikojmë sa më mirë dhe të shikojmë nga afër dhe pastaj të bëjmë vlerësime për se cilin lojtar dhe cilët do jenë ato që do vazhdojnë këtë rrugtim deri në momentin kur të jetë kompeticioni që është kompeticioni më i rëndësishëm kualifikuesit evropianë që do zhvillohet në Shqipëri. Pa diskutim, çdo ndeshje miqësore, çdo kundërshtar neve na ndihmon shumë për të formuar grupin dhe po të qenë sa më të gatshëm për evropianin.